Shikoj që përveç kësa që bëhet këtu, neve kemi aq shumë njerëz që duhet të shpëndajmë terren edhe të mbledhin gjithë problematikat që ka populli shqiptar, sepse realisht qeverisja është në momente krize, qoftë edhe qeverisja aktuale, për këtë nuk e di, unë kam një eksperiencë qeverisje, në është të mund të jemi vetë për këtu, po që të rish gjatë ka 11 mujë, mërë 11 mujëve të kesh gjallë ka shumë probleme, ka shumë konflikte, për më tepër të fillesh bërë, si me qenë të bërë fushatë elektorale, me ato që gjoja interesohen për jetën qytetare, do bërë dëgjesa publike, po si ka mundësi që ky ministri X, nuk kam fjerë bërë babanën, për ministrat, të mund të bëjnë punë reale, duke shku thjesht, vëndë bërë dëgjesa publike, për më tepër jashtë sferës vetë. Për shumë, zë vëzim, shko ministri i energetikës, bën dhe jesë oblike për mjëtisin të zemë. Ashme kushurirë. Ose, ana tjetër vetë për ministri ka rrët një 2 mu që vëdhëm bërët dhe jesë publike. Edhe duke që kërë bërë dhe jesë publike. Unë gjykoj që... Ashtu si shduke t'i fort, kërë ministri. Më falë. Ashtu si shduke t'i fort, kërë ministri. Dhe qeveria, a që dobet është, edhe në qofë se nuk hikën kryeministër, i cili besoj që dhejtë kryeministër i fundit tranzicionit, se këj ka shumë pushtet. Këj ka një loj, si që ka parë, i ka nëra në qafë nanës, nanë besoj ka shumë pak se këj, du të ketë një 8 apo 10, 12, nuk besoj që ka një 8 vjetë. Qëfarë? Fatos nanë, pushtet. Këj ka një 20. Jo, e Fatos... Nuk ishte Fatos. Këj e ka kalu edhe... Fatos e ka net 4 vjetë i pushtet. Shuj në qofë se këj... nuk hikën si kryeministër, unë kam përshtypjen që nuk mundet periudha tranzicionit.